jungle. Mirëmbrëma miq. Jemi në puntatën e radhës të emisionit Sostat Talk. Kam të ftuar mbrëmjen e sotme kryetarin e Fresh Pogradec, zotin Julien Manellari. Do të flasim me Julienin sigurisht për Freshin e Pogradecit, për të rinë, për këtë forum, i cili sigurisht është krijuar qysh në kohë kur është krijuar edhe Partia Socialiste, por mbi të gjitha do të flasim për organizimin e tij në qytet, çfarë po ndodh me Freshin dhe për shumë detaje të tjera. Kështu që ju ftoj të qëndroni me ne sonte. Julien, faleminderit që pranove ftesën për të ardhur në studio. Faleminderit ju për ftesën. Atëherë, për ta nisur sigurisht me ju, sepse në fakt ju jeni edhe si përfaqësues i Freshit, kryetari i Freshit këtu, por keni një farë kohë që e drejtoni këtë forum. Gati 2 vjet tashmë në kryet Freshit. Si ka qenë kjo lloj eksperiencë duke qëndruar në krye të këtij forumi, sigurisht duke drejtuar dhe të rinj? Atëherë që në zgjedhjet e 21 dhjetorit 2014, nga votimi i anëtarësisë forumit, unë jam zgjedhur në krye të forumit rinor evropian socialist Pogradec. Aktivizimi im në Fresh është hershëm, duke nisur që nga viti 2005, ku nëse pari kam qenë një antar i thjeshtë, më pas e jam marrë në pjesën organizative në çdo zgjedhje të Partisë Socialiste, për krah të rinjve të Fresh dhe të Partisë Socialiste. Në vitin 2007 unë kam qenë koordinator, 2005-2008, dhe në zgjedhjet e 2007-s kam qenë koordinator i gjimnazit të qytetit Gjergj Pekmezi. Në vitin 2009 kam qenë organizatori i të rinjve të studentëve të gjimnazisë, dhe në vitin 2009, zgjedhjet e vitit 2009 organizator potencial, mund të thoja, për shkak të tip sekretar organizativ për të rinjt. Në 2011 kam pasur të bëj dhe pjesën e menaxhimit të faqes të kandidatit të për kryetar bashkisë zotit Artan Shkembi. Më pas në zgjedhjet e 2013 jam marrë me përveçse me organizimin e të rinjve, menaxhimin e faqes si dhe organizimin e të rinjve nëpër zyra elektorale të shëndara në gjithë qytetin. Gjithashtu që nga zgjedhja ime ka pasur një mori aktivitetesh të cilat besoj se i kemi shfaqur edhe në Facebook dhe në pjesët e përsysh media lokale, si në rast në konkret duham të falenderojmë përzemësisht për mbështetjen që na keni dhënë. Në vitin 2015 gjithashtu kishte një kohë e shkurtër në zgjedhjet e 2015-s. Ne munduam me ato mundësi që ne kishim për atë kohë të shkurtër të riorganizonim nga fillimi Freshin, për në disa pozicione drejtuese dhe jo vetëm, dhe besoj se puna jonë të regoj në zgjedhjet e 2015 që ishim në nivellet rata, pa varësirë se rezultati ishte e që ishte pasaj fitar. Pa, nuk flasim tu që keni ardhur direkt në Fresh, por keni një, le themi, kaluar politike, cila ka të reguar kontributin tuaj, që tash më jeni dhe në kryet të Freshit të Pogradecit. Shu pyetje më tepër për personale. Përse në Fresh, për shembull, dhe jo në FRPD, apo ku di unë Lëri, apo diku tjetër? Sepse Forumi Rinor Evropian Socialist i Shqipërisë dhe Fresh Pogradec ka një rini aktive, cila jep mundësi çdo të riu të përsosh të bashkëpunoj, të shkëmbej ide. E liria e të shprehjes si nga armët kryesore, kur si Partia Socialiste ashtu dhe forumi jon, janë dy organizma ose dy forume politike të cilët të japin mundësi që të shprehesh lirisht për atë që mendon. Të japin përsosh një mundësi të mirë promovimi, të cilën e kanë realiteti e ka treguar gjatë gjithë kohës. Të rinjtë e Freshit, përsysh Freshit ka pasur dy kryeministra, mund të themi, ose të rinjtë të tjerë kanë filluar në Fresh dhe sot janë deputet, drejtues në institucionet e rëndësishme, si në Pogradec, ashtu dhe në gjithë Shqipërinë. Pra ndaj edhe ti mendoj që ty është ke Partia Socialiste, pikërish për këto arsye, besoj që nga dita në ditë liria në këtë parti du tjetë rritur, besoj, krasuar me vitet e në marrë. Po, liria në Partia Socialiste është aqë e madhe sa gjithë të antarët e Freshit, ose një përqindje e madhe antarëve të Freshit, kanë të drejtë të zgjidhen dhe për herë të parë ndodhë në Pogradec që në moshën më të voglë, në moshën 18 vjeç, në momentin që njeriu me ligjet e Shqipërisë ka drejtë të zgjidhet dhe të zgjidhet, është zgjidhur delegate. Një nga gocat tona të Freshit, në bazë të votimit një antar një vot, në parimit një antar një vot, është zgjedhur të bëhet pjesë e delegatëve, duke votuar nga antarët e gjithë Partisë Socialiste. Sigurisht, janë çështje që do të prekem sigurisht edhe pak më vonë pas këto, pasi të hyjmë edhe me detaje. Të paktën e thash, ju e përmendët edhe pak më parë vetë që Freshi ka një historik gjatë, sigurisht, ka pasur njerëz të tjerë që kanë drejtuar, por në zgjedhjet e fundit ju e përmendët edhe pak vetë që humbët. Pavarësisht se ishte në koalicion me Lëvizjen Socialiste për integrim për një kandidat
të përbashkët në bashkinë e Pogradecit, juve humbët, kështu që në këtë rast duhet një riorganizim i vetëm i partisë apo dhe i Freshit. Çfarë ndodhi me Freshin pas këtyre zgjedhjeve? Patjetër, për mendimin tim dhe mendimin ton, humbja ishte një aksident politik, i cili përsysh tek rinia ishte një kontribus i vyer, mund ta quaja për pjesën e organizimit të fushatës elektorale. Madje në fund në analizën e humbjes ne kemi marrë vlerësim si ndër të vetmit në pjesën organizative të fushatës, pjesë tjetër për pjesën e rastësisht afrimeve ose largimeve të anëtarëve të forumit, përveç se maturantëve të cilët janë larguar jashtë qytetit, dhe të cilën ne nuk mundet do të përsysh se ti bëjmë pjesë aktive, dhe ata nuk i kanë mundësi që të bëjmë pjesë aktive, por ne i ruajmë kontrakte të përdershme që ata të jenë, në momentin që kthehen në Pogradec, të jenë pjesë aktivitetit tonë. Për pjesën e humbjes politike, unë kam besim që Pogradeci ka një grup intelektual është të rinj, të cilët kam shpresë dhe besoj fort që mund të marrin në dorë fat të qytetit. Pra, pavarësisht humbjes, sërish rrugtimi vazhdon, besoj. Patët një reorganizim, si thash në pak më parë, edhe partia u përfshi në reorganizimin e saj, në struktura, Freshi besoj që u përfshi. Në fakt, çfarë ndodhë? Ju du të kështë dhe ndorheqen në këtë rrasë, sepse humbët dhe zjedhje. Pa tjetër, në analizën e humbjes, aty rrasush jeshtë mërëdhën dhe fjallet dhe mua, dhe unë si drejtues si forumit, kam shprehur dorëheqjen time në pjesën e për shkaqet të humbjes, por duke parë organizimin edhe kohën e shkurtër të cilën unë isha në drejtimin e saj, të paktën për asë një 6 muajsh nuk isha në drejtimin e Freshit, u pa e hudhës dhe nga vlerësimi i bërë nga antarët e partisë dhe antarët e asamblesë së qytetit dhe të rrethit, që unë të vazhdoja rrugën time për të ndrejtuar Freshin duke pasur një performancë të mirë në ato pak muaj që unë kam qenë në drejtimin e tij. Për këtë, rastësisht unë mora besimin e tyre dhe vazhdova për rrugën time. Pa, do të sërish për qëndruar kërët Freshit. Çfarë ndodhi në ato zgjedhje? Nuk kishte një bashkëpunim mes Freshit dhe Lërisë aso kohë, sepse sigurisht që të rinjt janë një armë fort në një fushatë politike, qoftë lokale apo qendrore. Patjetër, bashkëpunimi midis Lërisë dhe Freshit ka qenë gjithmonë korrekt. Kemi pasur një bashkëpunim, mund të them, shumë të mirë dhe në gjitha pothuajse strukturat, si në qytet, ashtu dhe në komuna, por rinia nuk është, në momentin që ne e flasim, ose në këtë përsysh mënyrën e politikës të rinjt janë rinjt pak larg politikës. Dhe nuk mund të themi që ishim një pjesë ndikuese në humbje ose në fitore në këtë. Ne jemi një pjesë mbështetëse e partive tona, por nuk mund të themi do të që ne ishim pjesa që vendosim fitore në që ndanin fitore nga humbja. E kuptoj. Ndërkohë që pas kësaj, besoj që ajo, përderisa ju jeni vëtbesuar sërish, është e njëta, le themi, kryesi, e njëta, le themi, njëti njerëz që kanë qënë? Ne, në shdo rasë, përsysh në bas të performantës dhe gjithse cilë, duke filluar që nga unë i pari, dhe në shdo strukturë drejtuse të forumit, në shigojmë, përsysh, të për lëvë largime, por në kuptimin e zëvendësimeve të personave të caktuar, të cilën në punën e tyre që kanë marrë për sipër, sepse kjo punë është punë vullnetare, nuk është një punë e cila përsërisht ty ta detyron dikush. Nëse ti ke dëshirë që të bësh pjesë e forumit, i për të zbëzuar që vjen vullnetarisht, dhe çdo kush që vjen vullnetarisht bën një punë vullnetare. Çdo gjë bëhet me dëshirë, me kënaqësi. Nuk mund të themi dot që të vi dikush edhe përsëri dhe të prishë punën. Në momentin që dikush, ne zënësojmë personat të taktuar ose edhe vetë zënësojmë duke parë që punën e tyre nuk e bën dot. Por ama vijnë të rinj me afrimet e reja dhe me të rinj me potencial që afrohen, ne kemi shtypje sepse i kemi arritur qëllimet tona në ato mundësi që ne kemi pasur. Sigurisht është e kuptueshme, përderisa njëri që është i vendosur në një vend dhe nuk e ka bërë dot atë punë, duhet zgjuar vit dikush që bën më pas edhe më mirë këtë pjesë. Ju e keni njëkohësisht është bërë, e thash, është bërë edhe riorganizimi i partisë edhe i Freshit. Njëkohësisht besoj që tashmë i keni nxjerrë edhe pikat e dobta në kuptimin që edhe fushata tjetër është shumë afër, kështu që besoj keni nxjerrë pikat e dobta dhe jeni përgatitur sipër më pas për edhe për pjesën e fushatës. Patjetër, pas zgjedhjeve të 2015-s, zgjedhjeve lokale, Partia Socialiste u fut në një moment riorganizimi në të gjitha strukturat e saj, që nga nivellet më të larta dhe në nivellet më të vogla, në të ulta. Nga kjo, përsysh, Freshi ishte një mbështetës i madh i këtij organizimi ose pjesë bashkëpunuese e organizimit të këtij
ndryshimin në Partinë Socialiste. Ne, në bazë të statutit dhe udhëzimit të erdhur nga Partia Socialiste, kishim për detyrë, në thonjza, ose për të mbështetur, rreth në çdo organizatë socialiste të bëheshin pjesë nga antarët tanë të Freshit, rreth 30% të çdo organizatë socialiste. Që do të thotë, nëse një organizatë socialiste ka 10 persona minimumi, cilësh me statut, 3 nga këta duhet të jenë antarë të Freshit. Besoj se në 85% të gjithë organizatave në gjithë rrethin, besoj se ne ja kemi arritur. Kemi munduar që përsosh të rifreskojmë organizatat, sepse normalisht njerëzit janë përsosh mosha ikën, largohen, njerëz që përsosh që nuk kanë ndruar jetë, për vendosim për rifreskimin, po edhe një fuqim shumë ose një shtysë më shumë përsosh për ta ndryshuar pjesën e Partisë Socialiste për ta bërë akoma më shumë më të re. Për pjesën e fill pas mbarimit me zgjedhjen e kryetarit të Partisë Socialiste, me gjithë organizimin që më për rreth 4-5 muaj, në mbarimin e saj, fill për saj filloi organizimi Fresh. Organizimi Fresh ishte përsysh filloi është në tre etapa kryesore, me qo se të dëshiron të klasë në shtë të pjesë, është në tre etapa kryesore në cilën përsysh ishtin në tre etapa në ndarën e cilën dhe e cilën paralelisht me njëra tjetër. Etapa e parë ishte Fresh Voice, e cili në që se shikohet në gjithë një vizire e cila ka lidhë. Në vizire e lejë cilë ishte në kërkim të rime me zërë për të dëgjuar zërë të tyre për një të rime potencial të rinjë të cilët ishin përsysh të aftë për drejtuar dhe për të organizuar në partisarit, për të bërë pjesë. Kjo i dha Freshit një frymarje të rejë, një frymarje të cilën përsysh ndoshta mundi këtë munguar dhe nuk përsysh jep bërë një Fresh të hapur, që shdo kush i ri cili, që se nuk ka qenë asnjerë në zyrat e Fresh, që se nuk ka qenë asnjerë në zyrat e Partisë Socialiste, mund të bëhesh e pjesë. Në i faqe online, www.freshvoice.al, shdo kush mund të aplikonte dhe mund të bëhesh e pjesë e një konkurimi për në gjithë Shqiprinë. Fresh nisi rrugëtimin e ti në 12 qarqet e Shqiprisë, së fund në ditën e djelë, sa po përfundoj dhe në Korçë, ishte pjesa e fundit, si më taj quaj më vërësira për në fund, aty u përmbyllë një fazë e cila nuk ngelet me kash, do të vazhdoj pjesa e përzgjedhjes, do të përzgjedhen të gjithë të atërinjt më të mirë, dhe nga kjo, nga përzgjedhja më mirë, të persona do të kenë një numri caktuar, do të kenë profilet e tyre. Profilet e tyre të cila do të votojnë online nga atërinjt, në bastë të programeve dhe arsyës që do nëzirë, nëse është arsyës që do kush ose në platformën që ta mund të kemë për ta pas një kohet caktuar, këta do përsyës do përzgjedhen 5 më të mirë. 5 më të mirë do vazhdojnë në gjdo qytet Shqipëris për të zgjedhë, për të marrë besimin dhe votat e antarësisë e gjithë Freshit dhe gjithë Shqipërim. Pas zgjedhjes e kryetarit ose kryetares, fitusit ose fituesis vazhdojnë pjesa e organizimit, kryetari ose kryetari atë që do të vendoset nesër, do të bëj zgjedhjet në gjithë Shqiprinë, në çdo qytet të Shqipërisë për të zgjedhur kryetarin ose kryetaren e rrethit caktuar. Pra pak a shumë ky Fresh Voice është pak a shumë si një, le të themi, një konkurim publik. Patjetër. Pra nuk çdo gjë që ka qenë, po në çdo qark që pasojë ka shkuar Fresh Voice, i ka qenë çdo gjë transparente, madje në shumë qytete të caktuara ka qenë dhe live në gjithët në televizionet komptare, çdo kush më shumë, një promovim më shumë për çdo të ri cili ka marrë pjesë atje, ndoshta fiton ose jo, ose bë pjesë më lartë ose jo, por një promovim të ri e ka dhenë Fresh Voice në mbit daljes në televizion, dhenjes i mendimit tanë, dëgjimit e zërit tanë. Kjo është diçka pozitive, mendoj që rallë ndosë ose nuk ka ndohë pak të ndeli tani. Ose një mënyrë e cila për të, le themi, për të treguar të rime që nëse e jaftë për të bërë këtë gjë, hajde dhe bëje. Nëse nuk e jaftë, jo të nëzvish, për që ndro pas kujta. Në shdo institucion të dhe për forme politike, a ishë shtë jaftë të vendosën në të drejtim të qkaj. Jo njërës të përësysh të vendosë ose që mund të ndohë dhe rëndonë në njërë në Shqipëri që përësysh... Ose që ka ndohë në përpara, ti jemi realisë emërimet të ndryshme këshu bëheshe, më thëmë që ndonë të kërëtari dhe ndosë të këtë ndonë të. Sot kush është i aftë, ka të dëshirën e ti dhe aftësim për të drejtuar, e delë para një komisioni, komisioni vendosë dhe shikonë, ose dhe kjo gjë është publikë, kjo është diçka shumë pozitivë, mendoj. Pasit në këto etapa në... Baroj, dhe etapa e dyta, bërë? Etapa, jo. Ne imi akumë në etapën e parë. Etapa e dyta është registrimi elektronik që e cënë, të thashe edhe në fidim, që e cënë
njëkohësisht me të tre etapat ecin njëkohësisht me njëra tjetrën. Ndërkohë që ne jemi duke vazhduar pjesën e brasysh baruan fazën e parë të pjesës së Fresh Voice-it, vazhdojmë me pjesën e dytë. Njëkohësisht ne vazhdojmë me pjesën e antarësimeve. Antarësimet, të cilat ne i bëjmë në qytetet tona, më pas regjistrohen në regjistrin elektronik të Fresh në qendër dhe Fresh në qendër në brasysh projekt të parë në Partinë Socialiste, në faqen zyrtare të Partisë Socialiste do të ketë një vend të veçantë për Fresh, ku çdo i ri do të jetë regjistruar në faqen online, e cila do të jetë aksesueshme. Pra është si tip transparente. Një diçka do të kuptoj unë. Gjitha forumet thotë kemi kaq të rinj, kemi kaq antarësime, kemi shumë, por ku janë gjithë të rinj? Mund ta merrni. Ta mbyllim pjesën e parë. Okej, mbyllim në Fresh Voice, pastaj diskutojmë edhe për pjesën e numrit edhe për pjesën. Atëre, etapa e tretë është Akademia Politike dhe Akademia Verore. Janë dy gjëra përsysh paka shumë me të njëjtin thelb, por kanë ndryshime të vogla. E para, Akademia Politike është një akademi serioze, ku ti në qovë se je aftë, dhe ke mundësi të aplikon në një faqen zyrtare të Akademisë Politike Partisë Socialiste, ku nga ty gjitha aplikantët do përzgjidhen 120 të rinjë, më të aftë, të cilët përsosh do përzgjidhen nga një. Kanë platformën e mirë dhe janë sigurisht edhe më të aftë. Dhe këta të rinj do kenë një trajnim 6 javor, ku në këto 6 javë profesorët më të mirë të politikës, të ligjit, të medias, antarë të partisë ose mbështetës së Partisë Socialiste do të japin leksione, do japin përsosh trajnime të ndryshme për këta të rinj, për të dalë përsosh të bërë politikantë të ardhmes ose të paktën për të marrë një formim të përgjithshëm në pjesën e politikës. A është edhe Akademia Verore, ku do të zgjidhen më të mirë të Fresh, është një numër i caktuar që është numër i madh, po më mirë ta lëm surprizë. Është sigurt që do zgjidhen më të mirë? Është sigurt që do zgjidhen më të mirë, sepse aplikimet në Fresh Voice dhe përballja me jurinë e Fresh Voice ishte shumë e madhe, mund të them që mund t'i kaloj edhe Mira. Dhe nga kjo është shumë normalisht është e vështirë për të zgjidhur, por normalisht që mund të zgjidhen më të mirë sepse duke parë jurinë e cila përfaqëson Fresh Voice, nuk mund të shkojë që Pandi Majko mund të korruptohet. Nuk mund të shkojë në mendje që përsysh Elisa Spiropali mund të zgjidhet dikë që mund të ose Gaz Paja me humorin e tij tipik mund të gjithë kanë një mik që bëhet punë pastaj. Mirë, në momentin që përsysh ne mendojmë gjithmonë se përsysh do bëhet diçka me mik, do bëhet diçka me kështu, atë është bie që mos syn fare kësaj pune. Është diçka që ne besojmë që do jetë të transparentë, por derisa ka pasur transparentë në këtë moment, normalisht do të vazhdojë transparenca në të gjitha etapat. Dhe kjo dy akademitë, Akademia Verore dhe Akademia Politike, janë një mundësi shumë e mirë për çdo të ri i cili ka dëshirë të merret në politikë, ka dëshirë të angazhohet në politikë, ka dëshirë të angazhohet në Fresh dhe në Partinë Socialiste. E kuptoj. Po kanë këta të rinë besim ke politika? Janë kështu, e kanë këtë besim se këto 25 vite në fakt nuk është se bërë në një gjë këtu e madhe o bobo që këta të rinë, okay, ti besojnë verbërisht politikës. Ka pasur zhgënjime të tyre, ka pasur rënje të tyre. E kuptoj. Në qoftë se përsysh po të marrim historinë e Shqipërisë që nga vitet 92 që ne krijimin në 15 janar të vitit 1992 të Fresh, të gjithë kanë ardhur përsysh ka qenë rinia ajo që ka ndryshuar faqen e Shqipërisë, ka qenë rinia ajo që ka dhënë kontributin e saj për përsysh për demokracinë e këtij vendit tonë. Në qoftë se rinia nuk ka besim te përsysh te politika, atëherë pse do ta lejë politikën të merret me të rinin? Pse duhet të zgjedhin politika ose të vjetrit për të rinj? Të rinj duhet të angazhohen që të zgjedhin për veten e tyre, sepse politika e të rinjve për të rinj është politika më e mirë, mendoj, cilën mund të japi shtys më të madhe të Shqipërisë për të rritur në ritme më të lartë. Nëse të rinj do rinj kafene, pa u angazhuar dhe larg politikës, vetëm e pjesën që ne jemi të zhgënjur, atëherë kush do të zgjidhë problemet e zhgënjimit atyre? Pretendojmë që të na zgjidhin të më të vjetrit? Qëse ne nuk i zgjidhim vetë problemet tona, nuk ka kusht të zgjidhim. Dhe në shtëpinë tënde ti zgjidh problemet e tua të shtëpisë tënde, në komshinë mund ta ndihmosh. Pra më zgjidh tënde njerëz të parë, pastaj zgjidh komshinë. Atëherë problemi çdo të riu është të përsysh të angazhohet, nuk po them vetëm në forume politike. Politika është një mundësi. Ka aktivizmi, përsysh aktivizmi i shoqërisë civile, aktivizimi në forumet e tjera. Mafton të jetë aktivizim. Aktivizimi mund të jetë çdo të riu mundësi. E kuptoj. Tashi duke qenë se më le pak për gjysmë të pyetjen e parë dhe kërkove që ta mbaroje Fresh Voice-in.
Ku i gjejnë gjithë të rinë? Këto të FRPD-së thonë kemi shumë, Liria thotë kemi shumë, Youth Freshi thonë kemi shumë, kemi antarësime të reja, shkojnë i kalojnë numërin. Ku janë gjithë të rinë? Dekor. Unë atës do të thejmë të më një fakt, cili përshush besoj se është i pa kontestushëm, në Fresh për Gradec nuk mund të antarësohet asë kush i cili nuk ka një kartë identitet. Në momentin që përshush dikush nuk sjetë kartën, nuk e jepë me vëllnetin e ti kartën e identitetit, nuk mund të registrojë dhe nuk mund të bëhet pjesë e regjistrit elektronik. Se pari kjo është një fakt i cili në përshush çdo kush nuk mundet do të bëhet pjesë pa që në përshush me gjitha generalitetet që mund të ketë një forum. Për të regjistruar emra dhe emra fiktiv, ne nuk mundemi do të, ose nuk e kemi bërë në njerë, po dhe nuk mundemi të bëjmë për derisa të gjenjen vetën tonë ratë parë dhe jo në përshë dikët tjetër. Kjo pjesë në imponon që të dhejmi që ne kemi real për arsye sepse të gjithë këta të rinjë, të cilit e anë të arsuar në Fresh, të gjithë të rinjë, të cilit kanë dhe në përshë pëlqimin e tyre, ne kemi shkuar të zdo i ri, në zdo lagje, në zdo gjimnaze, do shta jo në njërë të drejtë për drejtë, se në do shta duke si keshë kjo pjesë që ne hymë për gjimnaze. Në për shkollat dhe një antarësia. Që politike dhe gjë. Gjimnazet janë përstysh një burim i mirë të rinjë, një burim math të rinjë, që cilët e përstysh, ata janë pjesa me madhe dhe pjesa me aktive mund të ashoj të qytetit. Po mund të atëmi dhe këshu që shkollat janë vendim me i mirë për të peshkuar të rinjë. Nuk është pesa vetëm e pesa e përshkimit, nuk ecin me pesën e përshkimit. Ja, ka fjane që ti merëni dhe ti të jandërësuar në forumë të tua. I verifikoni në këto, sa i mund tjetë jandërësuar si të Freshi, si të forumit tjetër. Êshtë i verifikushme këtë pesë? Kjo për në drejtë tani nuk ka qenë asin verifikushme, për arsue sepse nuk ka një regjistr elektronik të forumeve të tjera. Në barimin ose bësush regjistrë elektronikë të Partisë Socialiste dhe të Fresh, ne imi të bësush do njënimi të aksesushëm nga të njëzit e tjetë, që shdo kush që cili shkon të forumi tjetër, në që ose do të shkoj një kush në forumi tjetër, mund të aksesoj në faqin zyrtare të Partisë Socialiste dhe mund të shikoj imi në ti, në që ose këtë person është antari Freshit, nuk mund të bëhet person antari i forumi tjetër. Pra, kjo është një risi për gjithë forumet. Në momentin e parë që Fresh ka qenë gjithmonë, a i promotori i një risie për të rinjë në Shqipëri. Risia e këtër të rrasë është regjistrë elektronikë. Në regjistrë elektronikë është nuk mund të vishë do kush, e cili përstysh, është në një pjesë në forum tjetër, por mund të vinë për forumin tonë. Në momentin që zgjedh forumin tonë, duhet të bëjë një kërkesë, e cili përstysh ka dëshirë të largohet. Sepse nuk mundet do të jetë në të gjitha forumet dhe përshusht të fëllohet... Në pak fjallë dhe ju jeni me këmë tokë në këtë rast, e dini sa i keni, pasaj që i keni këto janë shifrat vërteta, këto janë reale, se dërja sot nuk keni jetë me hamondje. Nuk mbasa. Mirë, miqë do të shkojmë pak në një hapsirë të shkurë të publicitare, rikëthejmë i sërish pas pak, do të vazhdojmë tjeme e Julien Manelarin, kryetarin e Fresh Pogradec, do të flasim e për tira qështë. Qëndroni me ne. Mirëmi që u rikëthujem sërish në studio pas apsirës publicitare, jam në studio me kryetarin e Fresh Pogradec, Julien Manelaj, do të vazhdojmë bisedën sigurisht për folur rreth këti forum rinor. Atër, Julien, në fakt, ju jeni një forum rinor i cili jeni brënda partijës socialiste. Cilësoni si forum i pavarur, mbështetës, që fa ndikimi keni ju në këtë parti? Atër, Fresh është forum mbështetës, cili përsush mbështetës e partijës socialiste, por dhe antarë i drejtë për drejtë në asamblej, në delegat në të Kongresit Parti Socialiste, si dhe në asamblej qytetit e të rejtit. Si që thashtë pak më parë, Fresh ka plotësuar kohëtën rreth 30% në çdo organizatë socialiste, përveç kësaj ne përfajsuam në Kongresin e Parti Socialiste me 5 delegat në Forum i Rinore për Socialisti Pokradesit. Për pjesën e asamblesës e rethit, ne kemi rreth 21 antar me të drejtë vote, si dhe 14 në asamblenë e qytetit. Këto detaje japin pjesën e mbështetjes që ne kemi nga drejtuesit e Partisë Socialiste, por dhe ndikimi që ne mund të kemi në pjesën e votimit të kryetarit të Partisë Socialiste, si dhe strukturave drejtuese të Partisë Socialiste për Gradec. Mbështetja e Partisë Socialiste për Freshin ka qënë gjithmonë e madhe, por përsysh sa vjen edhe njëherë vetëm rritje, duke marrë përsysh mbështetje në aktivitete, mbështetje në organizimet të ndryshme, mbështetje në promovimin e të rinjve, në çdo gjë që i përket organizimit të partisë. Kjo gjë është diçka pozitive që po ndodhë shumë mirë dhe po ecë në ritme shumë të larta, kjo gjë është diçka pozitive, besoj dhe
Ja vlen. Fakti që tashmë ju keni dhe ose kishit edhe delegat në Kongresin e Partisë Socialiste ju jep më shumë besim, kam përshtypjen në mënyrë që ta vazhdoni rrugën tuaj, sepse fakti që ju përfshin do thotë që ata kanë seriozisht më të rinj për t'i angazhuar edhe më tepër në politikë. Patjetër, mund të them që është duke u nisur një faqe re e Partisë Socialiste për Kradës, duke marrë përsysh pjesën e përfshirjes së të rinjve. Përfshirja e të rinjve tregon një gjithë përfshirje në Partinë Socialiste, gjithë cilë përveç se rifreskimi i organizatave, rifreskimi i strukturave drejtuese, me të rinj tregon që mbështetja e Partisë Socialiste është shumë e madhe dhe kjo na bën ne na motivon më shumë për të ecur përpara dhe për të rritur sa më shumë forumin dhe Partinë Socialiste në mbështetje. E kuptoj. Sa e vështirë është ti organizosh të rinjt për aktivitete të ndryshme, qoftë në ndihmë të komunitetit, qoftë kulturore apo ndonjëherë edhe për aktivitete të cilat lidhen me çështje të caktuara problematike në qytet, sepse mbase mund të ketë nga ata të rinjt që kanë prindërit në punë dhe nuk mendojnë të marrin pjesë. Është e vështirë ti bësh pjesë të këtyre aktiviteteve të rinj? Atëherë si ndahen punët? Atëherë ne kemi një strukturë drejtuese në forumin ton, e cila merret me mbledhjet pothuajse çdo muaj për pjesën e kalendarit të aktiviteteve, mundësisë asaj organizimit të forumit në këto muaj, por gjithashtu kemi dhe persona të caktuar të cilën merren në çdo qytet të Shqipërisë, mund të them në qytetet kryesore të cilët kemi student në Elbasan, Tiranë dhe Korçë, ku të rinjt komunikojnë me njëri tjetrin, bashkohen dhe ndoshta organizojnë dhe atë në vendet ose kanë organizuar në vendet ku jetojnë ose ku studiojnë aktivitete të forumit. Pjesa e vështirësisë sa po më pyetët, nuk besoj përveç se mund të jetë çdo punë ka vështirësinë e saj, por për mua është një kënaqësi, sepse një gjë që e bën me shef dhe me dëshirë, ka kurdoherë ato pozitivitetet që ti të jep, atë ndikimin pozitiv të vetja, atë ndikimin cili të jep më shumë forcë, motivim për të ecur dhe për të punuar më shumë për forumin. Të rinjt ndonjëherë jo vetëm se të përsosh të mbështesin, por të habisin me idetë, me projekte që ti sjellin. Ndonjëherë nuk ke edhe mundësi, të gjitha mundësitë për të bërë ose për të dhënë jetë këtyre projekteve. Por ne jemi munduar që të gjitha projektet që kanë ndodhur në këto momente, të mbështesim me persona ose me burime njerëzore, por dhe mbështetja e partisë në këto raste ka qenë e madhe në atë lloj forme sa ne kemi bërë një mori aktivitetesh në Pogradec, gjë e cila besoj se është vënë re nga opinioni publik, nga komuniteti i Pogradecit, por dhe nga i gjithë. Kryesisht ku konsistojnë këto aktivitete? Çfarë synonin përmjet tyre? Aktivitetet janë përgjithsisht janë mesazhe sensibilizuese, sepse kjo është mënyra besoj më e mirë, ndoshta edhe për të denoncuar se në thonjza për të protestuar ndaj ndukurie e cila ndodh, ose ndukurie e cila është duke humbur ose diçka e cila duke mungon në qytetin ton, mungon për shembull në Pogradec, mungon pjesa e korsisë së biçikletave. Ne në ditën e sportit kemi organizuar, madje kemi bërë edhe një thirrje për të gjithë forumin, gjithë forumet e tjera, persona jo politik, të rinj që nuk kanë në përsyrë të shoqërisë civile, për të rinj që janë pa politik ose jo politik, për të bërë pjesë, madje nuk kemi përdorur asnjë logo të forumit tonë në atë aktivitet, për të bërë një ecje me biçikleta për një ditë Pogradecit pa makina. Në këtë rast dua të falenderoj pjesën e policisë Pogradecit, cili na ka mbështetur dhe përsyrë na ka dhënë ndihmën e saj për të realizuar aktivitetin me dhe pjesën e sigurisë së rrugës ku ne kemi kaluar. Me anë të saj ne kemi dhënë mesazhin që Pogradeci ka nevojë për më shumë për korsi biçikletash, për më shumë pjesë fizike ose punë fizike të përditshme. Ne kemi fatin që na ka dhuruar Zoti në këtë rast liçenin, kemi një shititore që përsysh rallë ose shumë pak qytete mund të them që është me e gjata e dyta në Ballkan, e cila ne mund të shfrytëzojmë më së miri me shumë sporte të ndryshme, duke filluar që nga biçikleta, vrapi i mëngjesit ose dhe aktivitetet e tjera sportive që lidhen me aktivitetet fizike. Gjithë të cilat ne nuk është aktiviteti vetëm të cilin ne kemi organizuar, ka dhe aktivitetet e tjera, nëse do të flasim më vonë ose nëse do të flasim që tani. Aktivitetet tjera janë dita e shëndetit, ku ne kemi shkuar dhe kemi dhe mesajin sensibilizues që persona dhe çdo kush e ka si tip, duhet të abysi tip parim të tijin që çdo një kohet saktuar, tre muaj ose një muaj, duhet të shkoj të kontrolohet.
të kontrollohet për të shkuar shëndetin e tij deri ku ecë. Së fundi janë edhe kartat e shëndetit që janë bërë nga Ministria e Shëndetësisë ose nga qeveria, të cilët na japin, domethënë, japin çdo kujt atë mundësinë që të kontrollojë veten e tij. Dhe kjo për mua është diçka shumë gjë e mirë, e cila do të japi çdo kujt të parandalojë mundësinë për të parandaluar ndoshta një sëmundje, mundësinë për të dhënë vetes tim një mundësi më shumë për të qenë më i shëndetshëm, për të qenë më i aftë për në kohën në vazhdim. Pra ju, do të thënë, me pak fjalë, njëkohësisht bëni edhe paka shumë si promotorin, edhe të, le të themi, risive që mund të vinë nga sektorë të ndryshëm, nga ana e ministrive për kace, por sigurisht në një kujtoni dhe data që shumë njerëz mund t'i harrojnë, siç mund të jenë data kulturore apo aktivitete të ndryshme që lidhen me ditët botërore për çështje. Janë data botërore që do vendosur nga festohen në gjithë botën, por edhe në Shqipëri data kombëtare, të cilat ne mundohemi me anë të asaj date të rikujtojmë ose të kujtojmë të gjithë ato njerëz të përgjithësisht qytetarët për të qenë më të kujdesshëm dhe më reagues ndaj një dukurie të caktuar. Kështu që pak a shumë edhe kalendarin e aktiviteteve që do kemi vazhdimsi në këtë lloj formati do të jenë apo jo. Patjetër, kalendari i aktiviteteve në vazhdim është mund ta le doja ta lija surprizë për thjesht faktin në momentet të sotme ne jemi duke organizuar forumin. Dhe është një punë, mund të them, kolosale që po bëhet në gjithë Pogradecin, por edhe në gjithë Shqipërinë. Gjithë cila na agjon më shumë kohë për të marrë me këtë pjesë, se ta përsyesh për të bërë diçka aktive. Por ne kemi në idenë tonë, ose kemi në projektet tona, disa gjëra shumë të lezeqme, të cilat do t'i shfaqim në muajt në vijim, por më mirë t'i lëmë surprizë që në mos bëm burim për furnizimin për të tjerë. Sigurisht, pak a shumë besoj këto lloj aktivitetesh është për t'i aktivizuar pak më shumë të rinë, në mos rrim shumë kafene ose të rinë rrugëve, kur i thon fjalës. Po, është diçka pozitive për ta që i bën të angazhohen, të jenë më të reagues ndaj një dukurie të caktuar në qytetin e tyre, jo të kalojnë gjithë kohën e tyre në kafene ose në bar, disko. Rëndësi ka të angazhohen edhe në punë vullnetare. Në fakt ju prej gati një viti tashmë, në ndryshe nga le të themi qeveria qendrore, jeni në opozitë lokale. Ka pasur një sër çështjesh dukurisht, të cilat në fakt edhe nëpërmjet lajmeve në Sot Shtat apo emisioneve të tjera janë ngritur si shqetësime. Unë në fakt nuk kam parë freshin të dalë protestojnë, thojnë za për një dukuri të caktuar, dhe të kërkojnë më shumë llogari nga institucionet lokale, sepse do të kuptojmë diçka që sot bashkia drejtohet nga djatha dhe në këtë rast të rinjtë e freshit do të jenë në opozitë për të bërë, le të themi, përmirë çështje të tjera apo problematika që në fakt duhen rregulluar në këtë qytet apo jo. Atëherë nuk besoj se protesta është vetëm një mënyrë reagimi qytetar ose një forum politik. Ne besoj se kemi reaguar me anë të aktiviteteve tona, ose ne kemi reaguar me anë të rrjeteve sociale, duke parë një dukuri e cila nuk shkon, një dukuri e cila përsëri dëmton qytetarin, dëmton të rinjtë e qytetit. Ne jemi munduar që të japim kontributin tonë me anë të këtij reagimi. Dhe protesta, nuk, do thash edhe më pak më parë, nuk është e vetmja mundësi që ne mundojmë, sepse edhe në qoftë se protestojmë, nuk e besojmë që përsëri derisa media flet çdo ditë për problemet e bashkisë, të rinjtë ose të gjithë qytetarët në kafene, ku takohen, ku flasin për të dukuri që ndodhin. Bashkia përsëri nuk ka reaguar, ose në raste konkrete, por ne kemi një armë tjetër në dorë, cila mund ta quaj shumë të dobishme dhe ka rezultuar e suksesshme, është pjesa, ne kemi quar zërin ton të këshiltarët tanë, të këshiltarët tanë të këshilin bashkiak, të cilët në kanë mbështetur me fjalën tonë, do të thotë ka qenë edhe shqetësimi tyre në rast të parë, por edhe ne kemi bërë atë pjesën tonë për të ndikuar tek ta, për të dhënë përsëri zgjidhje një problemi dhe besoj se disa probleme të deri tanishme besoj se janë zgjidhur në atë mënyrë që nuk mund të themi në mënyrën më të mirë të mundshme, por në ndonjëherë në fakt kur bëhet pak më shumë zhurmë, sepse media mund të trajtojë problemet, mund të ngrejë si shqetësime, por në fakt kur merr dhe një mbështetje nga forumet mbas për tilla shqetësimesh, besoj që zgjidhja mund të ishte edhe shumë herë më e mirë nëse nuk është arritur bëhet ashtu siç duhet në fakt. Kështu besoj do t'i keni më shumë në plane këto lloje. Patjetër, por ne jemi besoj qytet turistik. Pogradeci besoj ka pjesën më të madhe të burimeve financiare që qytetarët që presin gjatë 2 vitit, mund të themi është turizmi. 3 muaj
të verës. Dhe në qofse në këto momente ne dalim dhe protestojmë, në qofse në këto momente ne përsysh japim atë figurën e keqet, pogradecit që këtu po ndodhin gjëra të këqija ose të ndodhin kështu, janë ato që duken janë të prekshme. Nuk është e nevojshme që vetëm protesta të japet, sepse një figurë e keqe e ndalon dikë i cili është jashtë pogradecit për të erdhur për të pushuar në pogradec. Kështu që kam përshtypjen që nga vjeshta do të shohim protesta me që se s'do ketë shumë turistë atëherë. Të shpresojmë që bashkia të ecë mirë ose qeverisja lokale, po të eci mirë në projektet e saj ose ato në buxhetin që është votuar para, që ne mos kemi dhe atë punën, mos e bëjmë punën tonë, bëjmë më të lehtë punën tonë për mos protestuar, për mos reaguar, sepse në qofse ecën diçka mirë, ne nuk kemi... E kupta, s'keni kundërshtime këtë rast, pavarësisht se kush e drejton bashkinë apo cili ka politikë. Po ndërkohë bashkia është ta politike, përveç mund ta quajmë, përveç se votohet kandidat. Është publik, ë, nuk është institucion publik, po pikërisht, është institucion publik dhe nuk mund të quhet e djathtë ose e majt. Ajo ka është ecën në votohet në siglën e një partie, por votohet individi. Individi vlerësohet për punën e tij. Ndërkohë, okej, mund të jemi edhe atje, por gjithsesi ndonjëherë ndasit politike bëjnë vetën. Ka gati një vit që bashkia drejtohet, le të themi, pavarësisht unë e cilësoj si institucion publik, por që ndonjëherë ju tha dhe pak më parë kandidatët votohen në siglën e partisë politike. Ka një vit që drejtohet nga djatha. Keni jeni njohur me programet që mund të kenë ata, ka politika bashkia që ju jep më shumë mundësi të rinjve. Çfarë ndodh? Ku jeni ju të rinj sot me ato se çfarë është bërë deri tani nga ana e kësaj bashkie? Në bashkinë e Pogradecës ose në çdo bashki është drejtoria e rinisë ajo e cilë duhet të ketë një politikë caktuar që normalisht duhet ta ketë ose edhe ka, por ne nuk e kemi parë dhe nuk ka qenë transparente që ne ta shohim, ta prekim, ta lexojmë, ta publikojmë. Ti besoj ke punuar dikur në bashki. Patjetër. Kjo është e detyrueshme në bazë të ligjit për reformimin publik, çdo program ose çdo platformë që ka një drejtori të caktuar ose një plan vjetor, pikat e nëse politikat rinore duhet të publikohen që çdo i ri të njohë dhe të di politika që do të ndiqen për të, për të mirën e të rinjve, për zhvillimin e rinisë në Pogradec. Por për fakt të keq ne nuk kemi një publikim të tyre. Ka një transparencë në fakt që është aty përpara bashkisë. Por në kënd transparencë unë mendoj jam qenë koherent duke parë ose duke shikuar në mënyrë të përpasueshme dhe nga për nga drejtoria e rinisë nuk ka pasur një publikim të politikave të rinj. Kemi parë dhe kemi mund të qajquajmë edhe pjesën e vlerësimit të diku sepse ne jemi të rinj dhe nuk kemi shikojmë vetëm ndasit politike. Aktivitetet kulturore nga drejtoria ka pasur, jemi të realistë, gjithë të cilën është diçka pozitive, por mungon koordinimi midis të rinjve. Ne, si forum, jemi një grup interesi. Dhe ne nuk kemi thirrur dhe nuk kemi ftuar asnjën nga drejtoria e rinisë në bashkinë e Pogradecit për të bërë pjesë të një aktiviteti caktuar. Dhe ne, në mënyrë zyrtare, nuk kemi bërë ftesë dhe drejtorit ose drejtorisë të rinisë për të ftuar në aktivitet, por në mënyrë jo formale, jo zyrtare, kemi bërë këtë gjë, dhe drejtori për arsyet e tij nuk ka erdhur, nuk është bërë pjesë, normalisht janë ato dasit politike, pjesë e saj. Përzihet dhe këtu politika. Largohen për ta shumë që... Ndërkohë, këto të drejtorisë së rinisë duhet e kanë të detyrueshme ti bëjnë vetë publike apo kërkoni ju një kalendar aktivitetash, nuk e di. Në momentin që bëhet pasuj pjesa e planit vjetor, mendoj që duhet të bëhen publike, por me kërkesën, ne nuk kemi shkuar, të kemi çuar një kërkesë timi realist në këtë moment, por besoj që kjo takim i sotëm ose kjo intervistë mund të na çojë që nesër çdo i ri këtë drejtë të shkoj dhe të kërkoj informacion. Po jo të gjithë mund të shkojnë këtë rast, pra në edhe në jërë publikohet në diku, që gjithë e cilit të informohet në jërë diku shkojnë dhe do të se mund marrë pjesë. Përse që publikohet dhe ne e shojmë, ne dim që ka bashkja për këtë detit, ka një faqe zyrtarë. Dhe ku ndajnë dhe gjitha drejtori, dhe gjitha drejtori duhet jetë edhe politika që ndikin të drejtori. Realisht nuk kam kontroluar, nuk është se ka shumë informacion për në saj. Pikërisht, dhe abdetimi për ditëshëm është më në lëbër të dëshiruar, nuk është se ka një abdetim në këtim në javor ose në periodik ose si mund të quaj, por... Se kur e kishtë të e kishtë abdetime të ajërnimet, ka qenë funksionale apo s'ka pa sfarë faqen? Dhe flasim me kur e kishim ne, flasim me të kaluar, në përstysh ka shumë gjera cilat mund të bëshim, ose mirë ose janë bërë më shumë. Ose nuk i bëmë gjera të mirë. Ne u bëmë disa zjedhe, u votua një kryetar bashkije, kështu që kryetar bashkije. Për një platformë caktuar. Pa tjetër. Fakt, normalisht që dhe pjesa me madhe të rinjve që antarësohen në njëherë me forumet të rinore, antarësohen edhe me idenë që për gjetu një punë,
ose prindit e tyre të punsojnë diku, ose ka të rinë që janë diplomuar në fushë caktuar dhe sigurisht që e shohin si trampolin antarësimin në forum rinor. Çfarë ndodh? Jeni ju si fresh predispozuar, jo vetëm për t'i përfshirë të rinë në vendimarrje, por edhe për t'i punësuar diku për bërjen e politikave të cilat hapin vendet e reja të punës, duke qenë se Pogradeci është nga ato qytete turistike që në fakt duhet të kishte shumë vende pune, por që realisht nuk i ka. Çfarë ndodh me këtë pjesë? Atëherë në qeverisën e majt në ato 4 vite, ajo që është dhënë më shumë forcë dhe më shumë mbështetje është arsimi profesional. Arsimi profesional i munguar ndër gjithë këto vite, gjë të cilën do të rris numrin e punësuarëve në gjithë Shqipërinë, por dhe aftësitë profesionale të çdo të riu i cili nuk do të thotë të ketë një diplomë dhe ta mbajë në shtëpi. Sepse në momentin që dikush ka një diplomë dhe e mban në shtëpi, ajo nuk i bën punë, nuk i bën dobi. Dhe kjo është ajo pjesa të cilën ne i kemi mbështetur dhe pasysh kanë qenë të rinjt ata që kanë hartuar politika për të rinjt në gjithë Shqipërinë me anë të arsimit profesional, me anë të pasysh rritjes së performancës së saj. Pjesa tjetër është rritja e përqindjes së financimit të rinjve. Qeveria shqiptare ose politika e qeverisë shqiptare është pozitive në këtë rast për rritjen e financimit të rinjve, të projekteve të cilët ata për herë të parë në Shqipëri ndodh që forum shoqëria civile ose shoqëritë civile me fokus të rinjt, mund kanë të drejtën të aplikojnë në zyrat e aplikimit për projekteve në Ministrinë e Qeverisë Sociale dhe Rinis, për të përfituar projekte, për të përfituar në është një fondi veçan, për të përfituar projekte përsaj përket të rinjve. Gjithë cila kjo është diçka e re, mund të quaj. Si që thakë, këto janë dy gjera cilat dhe japin shtys për të rritur punësimin e të rinjve kudo. Po ju i keni pak a shumë marrëdhëniet me qeverinë qendrore, për shembull Pogradeci ka një mungesë të një qendre rinore, e cila është mjaft e rëndësishme për të rinë, për zhvilluar aktivitete. Ju mund të keni projekte të ndryshme për cilat mund të aplikoni atje, mund ta keni pak më të lehtë për të marrë këto lloj projektesh. Të kuptoj. Ne edhe harrova, dhe faleminderit që më kujtove. Në gjithë Shqipërinë janë duke u hapur 12 qendra rinore në 12 qarqet e Shqipërisë. Edhe aty ku ka qendër rinore, si në rastin konkret në Pogradec, e cila është një qendër rinore. Është një godin. Është një godin. Jo funksionale, por është jo funksionale. Në momentin jemi në realizëm të saj gjëra, disa që janë. Ajo qendër rinore është jo funksionale për shkaqe të ndryshme, domethënë probleme të pjesës së organizimit ose pjesës së financimit, nuk jam në dijenë të kësaj pjese, por këtu ka qendër rinore. Aktivitetet mungojnë të qendrën rinore, jemi dakord, por të themi që nuk ka, nuk mund të themi do. Kështu që në gjithë Shqiprin, me ndërtimin e 12 qendrën rinore, do këtë dhe një plan konkret për mirë funksionimin ose për funksionimin të këtyre qendrën rinore. Në momentin që të qendrën rinore funksionojnë, aty mund të këtë shumë risi. Për basë e asë mund të funksionë për së financimin, s'ka para, për projekte ndryshe, bësh një projekt se duhen para apo? Në Pogradec apo? Po Pogradec flas më, për Pogradec. Nëse përsosh në pjesën e buxhetit, ndarjen e buxhetit, nëse vendoses një fokus kryesor ose në fokus edhe detoria në ndërtimin e kulturës dhe rinisë, dhe i shtohet një fond ose në fondet që ka mund të hartoj projekte dhe mund të përsosh të japë një fond të caktuar, ndoshta edhe të vogël, por mund të kemi edhe bashkëpunimi me partnerë privat publik. Gjithë cilin ne mund të përsysh me lobimin e bashkisë, me lobimin e të rime të saktuar, ose me antë të shoqatave të saktuar në Pogradec, ajo qendër mund të bëhet funksional. E ka mundësin për të bërë funksional. Vullneti ose mundësia, sa i ngelen për të parë, nuk mund të themi ndotë. Ne jemi të gatshëm si forum, që në momenti që ajo qendër është funksionale, ne të bëhemi pjesë me mbështetjen tonë në gjitha detyrat. Po, ka përshtypjen duke qenë se ishim tek punësimi të rinjve, nuk është sa të paktën në Pogradec të rinjt, paktën përgjatë këtyre 3 viteve të fundit, ketë një rritje të numrit të punësuar. Jemi realist pak në këtë pjesë, që papunësia në këtë qytet, pavarësisht faktit që pushteti qendror ndryshoi, sërish është problematike, edhe ndërtimi të rinjve. Paktën jemi koshjet që njohim të dy të rinjt, që janë diplomuar në fusha të ndryshme, në sektorë të ndryshëm dhe që sot bëjnë kamarierë. Është pikrisht ajo problematika që ja thash në fillim, pjesa e janë përsërisht në u zgjodh një politikë për 8 vite para qeverisës së Partisë Socialiste, koalicionit të saj,
e u zhytin politik që të çdo kusht të bëheshe mi shkollëtar, të çdo kusht të kishte një diplomë. Dhe kjo, ndodhë sot, problematika që aji që kusht ili ka një diplomë të saktuar, të punoj kamarir. Sepse nuk mungon arsim profesional, ne mungon zanatëshin të gjitha niveleve. Dhe përka edhe se shumë dhe të gjesh një mik, të shikosh dika, dhe të takosh një shokun tanë që të gjesh një hidraulik. Ata hidraulik që janë, punojnë normalisht në ato vende që janë, janë të zënë, duhet të presësh, të vendet që të prishet çezma në shtëpi, duhet të presësh 3 ditë, sa të vi ai të mbaroj punët që ka në plan të tij dhe të vi te ty. Nëse do kishim të rinë të aftë, që kishim profesionet e tyre, që kanë dëshirë që për të punuar, normalisht që do kishim më shumë problematikë tillë. Dhe punësimi do kishte akoma më shumë. Gjë normalisht ka filluar të rritet punësimi. Ka filluar të rritet punësimi për shkak se sepse Pogradeci është qytet i vogël dhe normalisht ndërtimet kanë rreth një vit ose më shumë se një vit e pak ose që mund ta shikojmë si burim punësimi, ndërtimin ose mund të shikojmë burim e rritje. Ndërtimi tani liruan lehet online, ka shumë janë lehet online, besojmë që edhe në nuk jam dakord edhe me pjesën që lejoheshin siç vazhdon të ndërtimi me kasapan. Në fakt Pogradeci është bërë kasapan, s'ka çaj bën më, kështu që Pogradeci ka të nevojshëm për pjesën e ndërtimeve të parasysh për të rritur. Po ka një plan për atë pjesë, pastaj mos i vëmë detajet, normalisht ka një do të ketë një plan urbanistik dhe zhvillimor të drejtimit. Ne shikojmë atëresh pjesën e ndërtimeve që janë të pakta ose janë të shumta, e shikojmë në pjesën e sezonit, në pikun e sezonit turistik, kur në Pogradeci nuk gjeni vend hoteli. Po, sigurisht, por takën Pogradeci, njerëzit tu nuk u shihen vetëm për 3 muaj, u shihen për një vit të tërë. Që duhet më tepër politika, pak në këtë drejtim. Në fakt, duke qënë se, e thash, ju të rinë që vinë në fresh, nuk është se janë të caktuar, besoj du t'jene nga 16 vjeç dhe lartë. Dhe të më poshtë nuk bëhet fjallë. 16 dhe në 30 vjeç. Pjesë e tyre i kënë Tiranë, diplomohen, atje, pasaj zjedhin të rinë atje, sepse këtu në Pogradeci është kotë në njërë shumë për të e thonë këtë gjithë, këthejesh, s'ke qa bënë, do mësojsh me rutinën këtu pas taj. Ju i mbanin lidhjet me këta? Si ti bëjmë këta, ti bëjmë një mbledhje të trurit dhe ne ti sjellim këta të rinjë me potencialin Pogradec, si mund ti sjellim? Qëfar e thonë ata kur komunikoni ju me ta? Të këpërëm, ne kemi një rritë komunikimi në rritë sociale, në e-mail edhe në gjithdo ku kemi mundësi, në cilin komunikojmë çdo në mënyrë të periodike me ta ose në mënyrë të përditshme kur e kërkon nevoja për të shikuar problematikat dhe rikthimin e tyre në një rast të caktuar ose në disa raste të caktuara të rinjve me potencial që kanë nevojë të japin kontribut ose kanë dëshirën e tyre për të dhënë kontributin e tyre. Lobimi jon në aq sa mundsinë kemi është ne të lobojmë që këta persona të kthehen dhe të japin kontributin e tyre në Pogradec. Të japin kontributin e tyre në Pogradec, sepse Pogradeci ka nevojë për të rinj. Ka nevojë për të rinj të cilët duhet të punojnë në Pogradec për t'i dhënë Pogradecit një zhvillim më të madh në çdo fushë të caktuar, qoftë ajo. Kjo nuk na ngelet ne si forum që mund të bëjmë artojmë politika ose gjëra të tilla të pjesës, por me anë të ka pas qenë para se të bëshë organizimi, klube të caktuara në forumin rinor euro socialist, të cilit përsysh filloj me Tiranë, filloj me qytetet e mëdhaja dhe normalisht do vide në Pogradec një ditë. Por ne jemi duke punuar për të ndërtuar këto klube dhe këto klube kanë filozofinë e tyre që quhen profesionistët e rinj më saktë. Profesorinë dhe rinj janë ata persona të cilët kanë mbaruar një shkollë të lartë ose kanë mbaruar një profesion të caktuar. Është klubi ekonomistëve, klubi mjekësisë, klubi i grin ose mjedisit, mund të quajmë, dhe klubi juristëve, në klubet të cilat profesionet e lira që mund të quajmë në ditën e përditshme. Këto klube artojnë politika, për të rinjtë në gjithë Shqipërinë, duke filluar që nga Tirana, Pogradeci dhe kudo. Në momentin që këto do bëhen funksionale në gjithë Shqipërinë, dhe ne do të kemi një plan konkret për politika dhe të rinjve për të rikthyer në Pogradeci. Përveç e lobimit në këto momente në nuk mundemi. Pra, do t'i kemi shumë shpejt, apo kur pa shikojnë? Besoj që programi i fresh do t'jetë në nëntor, pas nëntorit, besoj nga vidit tjetër. Pas nëntorit, në qështë njështë dhe fushata, pas taj. Pasaj do kemi një... Ka një qikë më shumë rritëm situatë. Rritë dhe rritë në patë. E guptaj. Ka dhe forume tjera i nore, këmë Pogradec. Si është marrëdhënia e freshit me këto forume? Sigur që ka rivalitet, dhe sigurisht edhe marrëdhënia me shoqërinë civile. Jeni të lidhur me shoqërinë civile, ka projekte, ka, ku nuk e di, çfarë mund bëhet në këtë pjesë?
Ne marrëdhënien me forumet e tjera, ne kemi pasur gjithmonë korrekte, bashkëpunuese dhe mund të thoja edhe të sinqertë, kemi munduar që të japim mbështetjen në kauza që janë vetëm për të rinë, pa përfituar për qëllime politike. Kemi qenë mbështetës të nismave të qoqërisë civile, në pothuajse në ato qoqërisë civile, në ato që funksionojnë, shoqata funksionojnë për kadetës, këtu do të përmendja shoqatën ngruaje, e cilë ne kemi qenë pjesë si fillim si të trajnuar nga shoqata ngruaje, në të një projekt i cili do merrnim pjesë, ose do ishin pjesë të gjitha forumet politike, me erdhin e ftesës ne pranuam, në mënyrë të pa diskutuar, që të bëshin pjesë, kemi shkuar, kemi bërë dhe forumet e tjera për fatin tonë të keqë nuk kanë qenë pjesë në atë trajnim. Pjesa tjetër, këto më pas vazhduam bashkëpunimin me shoqatën ngruaje, duke qenë pjesë edhe si tip monitoruesi të këshillit bashkiak. Kemi dhënë ato shkrimet tona, ose publikimet tona si forum, për të gjykuar, ndoshta edhe ndonjëherë dhe këshilltarët tonë. Nuk janë njerëz pa gjykueshëm, sepse ata janë njerëz të zgjedhur atje, por jo se janë perfekt. Patjetër, kur është në qëllim për bashkët, për gjithë komunitetin, normalisht do bëjmë edhe ato kritika nga çdo tjetër. Po gjithsesi, kam përshtypjen që në një lloj organizate që është krijuar tani, shoh sikur janë bashkuar forumet. Pra, është një organizatë politike kjo apo pikërisht se mbarova këtë pjesë, prandaj edhe po vazhdoja. Duke është një forum organizatë jo politike, rinore është shkryuar së fundmi, por ka, nuk më temë së fundmi, por ka disa kohë, kur unë kam pasur fatin të jenë bashkë të melues në këtë organizatë, quhet Bordi Rinor Këshillimor. Bordi Rinor Këshillimor ka fokus kryesor ka të rinjtë dhe monitorimin e politikave të rinjve në qeverisjen lokale. Kjo është marë ose është partë të diçka politike përshka që unë kam qenë pjesë në atë bord, ose në atë organizat. Që nga fidimi, që nga momentin e kryimit të kësa këshëllate, jo është bërë ftesa të gjitha forumave. Shdo forum ka marë ftesë dhe ka lemruar për të bërë pjesë në këtë organizat. Tani, nuk do të thot pasiviteti i treguar, ose lënja pas dore, ose këta di unë, se si e kanë gjykuar forumet e tjera për të mosu bërë pjesë në këtë rast, nuk do të thot që mua mi apit të drejtën që unë të largohem dhe të eqë dorë nga kjo. Kur ka diçka për të rinjt, kur ka një përsysh një mënyrë e mirë për të t'i dhënë të rinjve një zë më shumë, për t'i bashkuar, për të qenë, a ka ata zëri tyre të dëgjohet, t'i jepet dhe kjo mundësi, unë nuk kam pëse të largoha, ose nuk kam pëse të përsysh, pëse nuk e rëdhën këta të prapëse përsëri, ne atë në atë organizat, ka të rinjt të gjitha partive politike, që mund t'i shumë. Për të injurave politike, kur bërë fjallë për kauza që bërë për të rinë, kam përshtypje që nuk pak në të tullë nuk duhet kemi ndasi kur injurat bërë në të mirë qytetit. Okej, Zhulien, për ta mbyllur bisedën tonë, sigurisht dhëtë kemi dhe herë tjera që dhëtë jemi në këtë studio, dhëtë flasim, besoj fushata është të afur, dhëtë jemi më shpesht në këtë studio, kam përshtypje. Përse dhëtë vim pa tjetët të kjo të rinë? Përse dhëtë zgjedhin freshin? Me qëfar filozofie e cënë freshin? Pse mos shkojnë këto forumet e tjera dhe dhëtë vim pa tjetët të kjo? E thash po ka shumë edhe në fillim, fresh jep mundësi çdo të riu për të promovuar, fresh jep mundësi çdo të riu për të shprehur lirshëm, për të diskutuar, për të folur, për të debatuar, për të treguar zërin e tij, për të qenë një zë më shumë për në zhvillim të komunitetit, në zhvillim të rinisë për eca. Fresh jep mundësi çdo të riu për të bërë aktiv, jo vetëm në fushat elektorale, si ndodhë rëndom në njerë, ose gjatë viteve të kaluara mund të këndodhur, që forumet politike zgjohen vetëm 3 muaj fëshat, ose 2 muaj fëshat, gjithë që cilë nuk është pozitive. Se këto forumet do të funksionojnë gjdo muaj, sepse ne jetojmë gjdo muaj në këtë qytet. Problematikat do këtë gjdo muaj në këtë qytet, ose paktën edhe kur s'ka të bëjmë diçka më mirë. Do me thënë, po gradeci, ose gjdo i ri ka të drejtën dhe ka të besush të japi dëshirën e ti dhe vullnetin e ti për të kontribuar në shoqëri. Në qoftë do të kontribuar në shoqëri dhe do të që zëri juaj të të gjohet, të reshe janë fresh. Janë fresh të tregosh zërin tënë, të tregosh aftësitë tua, që ti ditë të retosh, ditë japësh punës tënde një vlerësim, ose ditë japësh punës tënde një
shtys më shumë për të rritur performancën, zhvidimin, promovimin, në mundësin për nga të gjitha nivellet. Kjo është fresh, që se do të bësh pjese fresh, eja, zyra tona janë të hapur është do të ditë, zyra partisë tashmë me organizimin është të hapur nga ora 8 dhe në 6 mës dite, është do kush që ka dëshirë të bëhet pjesë, të vinë zyra tona, të registrohet, të bëhet pjesë, të plotësoj formularin dhe të jetë pjesë aktive e forumit. Unë të falenderoj. Falenderit ju. Miqë, ishim me Julien Manelarin, folën për Fresh Pogradec. Falenderit që në ndoqët, bashkë i takojmë sërish të përëndën tjetër. Dhe atëherë, kalofshim mirë.